Se dhe x raste tjera në Amerikë. Po, ama sistem, e ceka në fillim që nuk ka sistem 100% sigurisë. Normal që operator të mbrojtë e safër, apo agent, ato trajnohen në njërën matë mirë të mundshme. Trajnohen në njërën se si me parandalu. Si me parandalu, se aja thënë një mjekësi është që me mirë të parandalu e se sa të shërohet. Në rastin konkret, informata. Informata është aja alfa dhe omega e se cilit operacion në këtë rast e mbrojtë e safër. Pa më përsisht, aty në trajnimeve që jenë jashtë zakonisht forta, pambarësisht logistikës, pambarësisht aftësive, psikofizike të operatorët në mbrojtë të zafërt, mendoj që informata është alfa omega dhe aty ku mungon informata, realisht gjithmonaj atentatore apo kriminele është një hap para edhe para mbrojtë të zafërt. Por si të zbulohet se dikush po planifikon në sulm dhe ndonje kryeministri, presidenti, apo kujdo qoftë, në rastin në Slovaki, kishim të bëni me një individ, i cili thuhet se është 71 vjeçar dhe shkrimtar, madje, si të zbulohet që një person i till, madje, në mosh, është duke planifikuar sulm ndaj kryeministrit? Shef, e para është që informata, e ceka më herët, ato ku mungon informata, ato pastaj vjen shpreja i profesionalizmi, vjen shpreja të teknikat, taktikat, edhe vjen shpreje pastaja suqelësia, vigilenca e operatorët në bëjtë të safërt. Në momentin kur kemi informatat, po supozojmë këtë rast, po të kishin ata informatat, sigurisht që do të ishte paranalusës, do të kishte dalë fare kryeministri ato. Mirë po kur mungon informatat, e atëherë vjen shpreje tipik ajona profesionale edhe përgaditja e operatorët në bëjtë të safërt. Tani, dështime mund të ketë, mirë po jo të lojtë tilë,